Kosovë Osmani gothuar për në Hungari, ku do të përfaqësoj Kosovën në samitin e 5 të Komitetit për Europian Politik. Në këtë samit Osmani bashkë me liderët e 27 shteteve, do të diskutojnë mbi sfidat e sigurisë në Europë të shkaktuara nga lufta në Ukrainë për shkallëzimin në krizën dhe krizën e lindjen e mesme, sfidat e migracionit dhe ato ekonomike. Presidenca njoftoi se shefi i shtetit do të marrë pjesë në dy sesione plenare të EPC-s, si dhe do të mbajë dy fjalime, njëri në seancë plenare dhe tjetëri në Troezën punuese për sigurinë ekonomike. Në kuadër samitit, presidenti Osmani do zhvilloj dhe takime bilaterale me lider të tjerë Europianë.